Të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian janë bashkuar sot në apelin drejtuar klasës politike shqiptare për një fushatë të qetë e zgjedhjes sipas standardeve ndërkombëtare. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Luigi Soreka në emër edhe të kolegëve të tij diplomat, theksoi se BE pret nga forcat politike të lënë më njëan konfliktet e gjuhën e urrejtjes për gjatë 30 ditëve të ardhshme. Ne ftojmë partitë të fokusojnë tek çështjet që kanë rëndësi për qytetarët shqiptar, në frymën e respektit të ndërsjellët, dialogut, por edhe të vetëpërmbajtjes, duke lënë më njëan retorikat që mund të jenë provokuese, si dhe gjuhën e urrejtjes. Diplomati BE-s ka theksuar se këto zgjedhje janë të rëndësishme për rrugën e integrimit të vendit, por përveç kësaj, standardet e procesit të 25 prillit do të bëjnë të mundur që asnjë palë të mos kontestojë zgjedhjet. Ne do donim të shihnim që fushata të nisë në këtë frymë. Ne e presim zgjedhje transparente, të lira e të ndershme, në mënyrë që legitimiteti qeverisë dhe parlamentit të ri të ketë mbështetjen e plotë. Vendet anëtare të Bashkimit Evropian do sillin vëzhgues, të cilët do t'i bashkohen misionit Odiri për të monitoruar zgjedhjet parlamentare të 25 prillit.